Atë Ilia, çdo 24 gusht të krishterët ortodoks kremtojnë Shën Kozmain. Cila është jeta e këtij shenjtori? Shën Kozmai e Tolis, që kremtohet nga kisha jon ortodokse në 24 gusht, është lindur në fshatin e Tolis, në zonën e Akarnanis, në Greqinë e sotshme, në një fshat malor të parëndësishëm, nga prindër shumë shprestar, të cilët kur lindi, pra në vitin 1714, i vun emrin Kosta, dhe për shkak të pamundësive që kishte në atë kohë, ai jetoi pranë tijatit dhe ndihmonte familjen dhe bënte punë artizanale që bënte dhe jati. Por nga zelli i madh që kishte për shkollimin, për të fituar sa më shumë dituri, bërë që në moshën 20 vjeçare, ai shkoi dhe u shkollua përveç arsimit fillestar që kishte marrë, shkollën fillore, pra shkoi marr studime më të thella dhe më të avancuara, sepse ishte arsim dashës dhe më vonë mbasi fillon dhe bën mësuesin në fshatin e tij dhe në fshatet përreth, i pakënaqur për një aktivitet kaq të kufizuar, duke ditur etin e madh që kishte populli për arsimim dhe për dituri, sepse gjendemi në vitet më të errta të pushtimit të Osman, dhe një të robërie të thellë që i kishte bërë njerëz të binë në nivel shumë të ulët për shkak të robërimit, për shkak të taksave që paguani, për shkak të poshtrimit që i bëi nga sistemi i asaj kohe. Të krishterët e kishin rënë shumë moralisht, ishin larguar nga Zoti, nuk njihnin besimin, nuk kishte shkolla, njerëz nuk ishin të arsimuar, nuk kishte priftri, nuk kishte kisha, nuk më shohej e kështu me radhë, pra bëi një jetë e vakët shpirtërore e krishterë, dhe kjo bënte që në përgjithësi niveli shpirtëror moral i popullit ishte i ulët. Kështu pra Shën Kozmai, Kosta i atëhershëm, kur dëgjoi që mali i shenjtë u hap një akademi e krahasuar me universitetet e sotshme për nga niveli i diturisë, nxitoi atje dhe rendi dhe mësoi për 4 ose 5 vjet me radhë në akademinë e Athosit dhe atje shtoi diturinë e tij për besimin ortodoks në përgjithësi, për mësimet e kishës, por dhe dituri të tjera të botës, mësoi shumë shkencat asaj kohe, fizika, kimia, mjekësia apo shkencat e tjera që njiheshin në atë kohë dhe mbas kësaj, mbasi u formua me një dituri të plot të botës, ai vendosi që t'i përkushtoi jetën e vet Zotit në klasën e murgjërve dhe u qeth murg në manastirin e Filotheut në malin Athos në Greqi. Dhe lutej natë ditë Perëndis për shpëtimin e shpirtit të tij, po dhe të vëllezërve të tij që jetonin në robëri. Mbas 17 vjet lutjesh, për gjeratash, pendimi të thellë për jetën e tij, për mëkatin e tij, për shpëtimin e shpirtit të tij, ai merr një zbulesë nga Perëndia dhe kur një ditë thotë isha duke studiuar shkrimin e shenjtë, thotë, dhe lexova letrën e shpavë që thotë vëllezër të mos kujdesen vetëm për shpëtimin e shpirtit tonë, por edhe të vëllezërve tan. Atëherë ndjeva një prekje të thellë në zemrë dhe mendova që kjo është një thirrje nga Perëndia që unë të dal në botë dhe të mësoj vëllezërit e mi të dashur të krishterë që janë në robëri dhe në vuajtje. Dhe mbasi mori bekimin e etërve të tij shpirtëror, vajti edhe në Patriarkan Ekumenikos të Apojës, që është qendra shpirtërore e gjithë krishterimit ortodoks, dhe mbasi mori bekimin e patrikut asaj kohe të Konstantinopolis, filloi detyrën e tij misionare për predikimin e Ungjillit, ashtu si një apostull i vetë i vërtetë, si një apostull Pavli i dytë, bëri si disa udhëtime misionare, fillimisht e filloi në fshatrat përreth Konstantinopolis, pastaj u përhap në zonën e Thrakës, pastaj në zonën e Maqedonisë, të Greqisë qendrore, Thesalisë, Epirit dhe të Shqipërisë së Jugut, deri në Shqipërinë e Mesme, ka ardhur dhe ka predikuar Ungjillin e Zotit ton Jesu Krisht. Ai kishte një zell të flaktë dhe thoshte: "Vëllezërit e mi, po të ishte e mundur, do ngjitesha deri lart në qiell dhe t'i predikoja të gjithë njerëzve që Jesu Krisht është i vetmi Perëndi, Zot dhe Shpëtimtari i botës, por meqense këtë nuk ka mundësi ta bëj, pra të ngjitem aq lart nga qielli t'u flas gjithë popujve, gjithë njerëzve, atëherë do të shkoj qytet me qytet dhe fshat me fshat, do të takoj vëllezërit e mi, do të flas, do të predikoj Ungjillin e shpëtimit." Dhe kështu mbasi kreu këto tre predikimet e tij, këto udhëtimet e tij misionare,
duke ngritur shumë lart moralisht popullin, duke nxitur kudo të krishterët që të hapnin shkollat, sepse shkollat janë ato që hapin kishat dhe manastirë, biles një tradit thotë që në zonën e Imarës ai madje filloi të prishte një kishë dhe të ndërtonte shkollën e fshatit sepse nuk kishin shkollë. Dhe kur fshatari than çfarë bën o Atë u marrosi, thotë që u bën një veprim të tillë, jo I thotë. Por është shkolla ajo që hap edhe kishat edhe manastiret. Në rastin që juve nuk keni shkollë, është më mirë të keni shkollë sesa një kishë edhe tri ajo boshë dhe pabesimtar. Dhe me zellin që e karakterizonte, I nxiste të pasurit kudo që ishin, që të mos qëndronin indiferent për vëllezërit e tyre të varfër të krishterë, por të dhurojnë bujarisht në radhë parë për ndërtimin e shkollave, të cilin e kishte një prioritet të jashtëzakonshëm, dhe me nxitjen e Shën Kozmait u hapën 250 shkolla në atë kohë që nuk janë pak në të gjithë atë perëndër osmane të asaj kohe, dhe në kushtet e mjerueshme të robërisë, dhe me nxitjen e Shenjtit pra u hapën gjithë ato shkolla, filluan të përgatisin klerik të rinj, dhe u rrit zeli dhe dashuria e njerëzve për të dëgjuar fjalën e Perëndis, për të ardhur në kishë, për të kunguar. Njerëzit masivisht dëgjonin predikimet e tij, rrëfeheshin, Shenjti I vajoste me vajin e Shenjtë, dëgjonte rrëfime, I kungonte dhe bënte masivisht për shpirtet që kishin ndruar jetë dhe ishin varrosur madje edhe paprift. Gjithashtu, a I nxitit të pasurit që të dhuronin bujarisht në përkisha dhe ata me ndimën e Shenjtit, me ndëshyrën e Shenjtit, u bën me mira kazan, kolivithra pagëzimi dhe u shpërndan në përkisha me qëllim që të pagëzoj gjithë populli I krishterë. Veprimtaria e ti, shumë e madhe, ndikimi madhë që kishe shumë në popull, fjale e ti kishe shumë e mpret si fjale e Zotit, që godisë në mënyrë të drejtpërdrejt padrejtësit që bëheshin shoqërorë në atë kohë, kryesisht të pasurit, aristokratët e vendit që mendonin vetëm për pasurimin e tyre dhe luksin e tyre dhe nuk kujdeseshin për të varfrit, që bënë një jetë të mjerueshme, provokoi reaksion dhe reagim tek elita e asaj kohe shoqërore, aristokracia, të pasurit etj., të cilën ndikuan si pas traditës të Kurt Pasha I Beratit, I cili dha urdhër pastaj për ekzekutimin e Shenjtit, dhe kjo ndodhi në 24 gusht të vitit 1779. Dhe kështu, mbasi bëj një vepëtari të jashtëzakonshme apostolike, dhe prandaj kisha I dha titullin Is Apostull, ky Shenjt e mbarojetën e ti në mënyrë martirike, e varën në pemë, e dha shpirtin e ti të pasër të Zotit, dhe derdi gjakun e ti, nga dashuria e madhe që kishte për Isu Krishtin, për kishën dhe për vëllezërit e tij të krishterë. Impakti që pati mosimdhënia e tij I dha frutet e tija në brezat që erdhën më vonë. Nëse do të flisnim diçka në mënyrë më të plotë dhe të përmbledhur për veprën e tij, cila ishte vepra e këtij Isa apostullit të shenjtë, Shën Kozmai? Ato që na kanë mbetur nga mësimdhënia e tij janë mësimet, didaskalia e tij, të cilat janë mësime të jashtëzakonshme, janë një predikim shumë I gjallë dhe prekës, I frymzuar nga fjalët e Ungjillit, ku Shën Kozmai nuk flet me gjuhën akademike që bënin predikuesin asaj kohe, që kishin bërë akademitë e shkollës teologjike të përmendur atë kohë, të kohës në pojës kryesisht për e qytetet tjera të mëdha, të cilat Niku dhe kështu me radhë. A I fliste me gjuhën e thjesht të popullit dhe prandaj e je elektrizonte të gjithë turmat. Kudo që shkonte, a I vinde një kryq dhe njerëzit mblidheshin se nuk ishte kishë që të mbante ato mirat turmat e njerëzit vinë për të gjuratë dhe në oborën e kishës ose në përfusha, a I ngrinte për këtë larcon të kryqin dhe vinte edhe një fron që të hipte të sipër, sepse ishte shkurtur nga shtati dhe të dëgjoj nga gjithë turmat e njerëzve. Aq I fort ishte fjalë dhe predikimi I tij sa entuziazmonte jo vetëm krishterët, por madje edhe muslimanët, thotë tradita. Dhe madje Kurt Pasha I Beratit, aq shumë u entuziazmua nga predikimi I Shenjtit, sa që ai u dhuroi një fron ku zakonisht Shenjti hipte dhe kudo që shkonte ai merrte me vete dhe hipte ky fron, pra diçka më I lartë se sa nga toka, por të predikuar njerëzve të tjerë. Pra ajo çfarë na ka mbetur neve si një trashëgimi shumë e madh janë mësimdhënia e tij, porositë e tij që ai jepte,
ai kishte një kujdes të veçantë për shkollimin, tham, të fëmijëve. Ai kishte një kujdes të veçantë për njerëzit që të jetonin sa më mirë në mënyrë të moralshme, të donin Perëndin, të donin njëri tjetrin. Theksonte barazin midis burrit dhe gruas, sepse një grua më e poshtër, më e ulur, kishte një impakt negativ në familje, ndërsa një grua e shkolluar dhe e trajtuar mirë do të ishte një nën dhe një edukatore e mirë e fëmijëve të saj. Dhe ai thoshte edhe këtë fjalë që një grua e mirë është më e mirë se sa 10 burra bashk, ashtu si thë një grua edhe një ligë është më e ligë se 10 burra. Pra duhet kemi kujdes në trajtimin e gruas, gjithashtu të mësimit të fëmijëve, të edukimit të mirë të fëmijëve. Trajtonte shumë kujdesin për pemët dhe thoshte që duhet kemi kujdes që të mbillni sa më shumë pemë, sepse kur të kemi ftojë për dashurinë për pemë, do kemi edhe një varfrim shumë të madh të njerëzve. Dhe nxiste njerëz që kudo ku kishte hapësira boshe të lira, të mbillni sa më shumë pemë që të rregulloni mirëqenien e tyre e ekonomike. Një aspekt i rëndësishëm në mësimdhënien e Shën Kozmait ishte edhe mrekullibërja. Shendi bënte shumë mrekulli. Shpesh në shënime të tij thoshte çuditën shpesh, thot, edhe për mrekullitë që ndodhin, thot, me anë të fuqisë së kryqit edhe të Zotit ton Jesu Krisht. Por Zoti shoqëronte mësimdhënien e tij me mrekullira me qëllim që fjala e tij të dëgjohej, të mirëpritej nga të gjithë njerëzit, kudo që shkonte në fshatra apo në qytete, aty ku mirëpritej Shën Kozmai, domthonë lutë Perëndin që të bekohesh ai vend, të bekohej fshati i qetë sipas porosisë ungjill që aty ku ju presin bekoni dhe predikoni fjalën e Perëndis, aty ku nuk ju presin dhe ju refuzojnë, aty shkundi plurën e këmbëve, thot Zoti, dhe i largoni nga një qytet dhe mallkimi Zot lezbres mbi atë vend. Po kështu edhe Shën Kozmai atë punë bënte. Në çdo qytet dhe fshat që shkonte, aty ku mirëpritej, ai i bekonte ata fshatarët ose qytetarët e atij vendi, ndërsa në zonat që ai nuk mirëpritej, pra nuk mirëpritej fjala e Zotit, ai shkonte plurën e këmbëve dhe dënimi i Zotit binte mbi ata njerëz. Shën Kozmai na ka lënë dhe shumë profeci që janë shumë të rëndësishme në mësimdhënien e tij, që e plotësojnë dhe në një mas të madhe figurën e tij apostolike. Dhe profecitë e Shën Kozmait janë shumë, janë me qindra, një pjesë e tyre, e mirë e tyre, janë realizuar tashmë, si që është qërimi i Greqisë, si që është shpike e telefonit, kur thotë në profecinë e ti që do të vi dita që botë do të lidhë me një fil, me një tel, thotë, dhe do të komunikojnë, thotë, si nga qytetin në Rusi, thotë, si nga dhoma në dhomë, pra në përmjet telefonit, pra ishe profeci, pra thëni për telefonin. Ishte një parathënie, një profeci edhe për televizorin, ku ai thotë që do të vit dita, thotë, ku djalli do të flasë nga do të hyjë në çdo shtëpi, do të flasë nga një kuti, thotë, dhe brirë do i ketë mbi çati. Foli për një profeci, tha, për makinat, do të vit dita, thotë, që do të vrapoj qerra në fushë më shpejt se lepuri, dhe kjo është pra profeci që ka lidhje për makinat. Profecizoi për avionët, kur tha do të vi dita që zogjtë e hekur do fluturojnë në qiell, do të vjellin zjarr nga barkutyre, mirë, thot, ata që do të jetojnë në ato ditë. E të tjera profeci, sepse profecitë disa ishin në konceptin e përgjithshëm, për shembull çrimi i Greqisë kështu me radh, disa tjera ishin në konceptin lokal që kishin të bënin vetëm për atë zonë, për një fshat ose për një zonë të caktuar kështu me radh. Dhe profecitë të Shën Kozmai që akoma pritet që të realizohen, që nuk janë realizuar akoma. Pra figura e tij është e jashtëzakonshme dhe ne sot, të krishterët e Shqipërisë, po edhe të Greqisë, i dedikojmë një mas të madhe ekzistencës son, besimit ton, fal punës të jashtëzakonshme që ai bëri, që me predikimin e tij, me ngrihet e tij morale që bëri popullit, ndaloi konvertimin e popullit, pra ndaloi që njerëzit të braktisin fenë krishtere dhe të pranonin besimet e tjera. Pra figura e Shën Kozmait është një figurë e jashtëzakonshme, shumë dimensionale, e cila gjithmonë në çdo kohë ja vlen që të studiohet, madje edhe në brezin tonë, një brez që në një kohë moderne që njerëzit mund të pretendojnë që s'kan shtëmsojnë më nga ato historitë e vjetra apo historitë e Shën Kozmait, por ka akoma shumë për të mësuar nga mësimdhënia e tij që ishte e mbushur me hir hynor. Dim se shenjtori nuk ishte i nderuar dhe i respektuar tek besimtarët, tek populli i thjeshtë, por gjithashtu edhe tek personalitetet e asaj kohe, njerëz me pushtet, me influencë, njëri prej cilëve ishte edhe Ali Pashtë Pelena.
me të cilin ka padur dhe një raport vetë shenjtori. Që mund të themi në lidhje me këtë marrëdhënie të Alipashtit Pelenës me Shën Kozmain? Shumë studiues e kanë studiuar këtë aspekt të jetës Shën Kozmait, të marrëdhënie që kishte me Alipashtit Pelenën dhe sipas historikut tregohet që kur ai vajti për të predikuar në qytetin e Pelenës, u mirëprit nga masa e gjerë e popullit, por pati refuzim dhe kundërshtime nga tregtarët dhe nga judente e qytetit, të cilët ngritën disa njerëz problematik dhe kërkuan vdekjen e shenjtorit, por populli u ngrit që ta mbronte dhe thuhet që kur ai largohej në rrugicat e qytetit, thuhet u hap një derë, thot, dhe një grua e futi brenda dhe e strehoi në shtëpinë e saj. Dhe kjo grua ishte Hanko, ishte nëna e Alipashtit Pelenës. Në mbrëmje, Aliu, i cili mbritën në përmalje, sepse ishte jashlishëm, ishte komit, që jetonte në përmalje, kthehet në shtëpi dhe e ëma Anko pyet Shën Kozmain, i thot, çfarë do bëhet me këtë djalin tim? Dhe Shën Kozmai profetizon dhe i thot që ti do bësh i madh, thot, do të sundosh gjithë epirin, thot, dhe arvanin tin, thot, dhe Shqipërin, thot, do të marrësh Janinën, thot, Sulin, Kardhiqin, Himarën, Hormovën, e tjera, tjera qytete e fshatra, dhe vërtet to profeci u realizua një ditë, shumë vjetë mbas vdekjes së Shën Kozmait, kur Aliu u rrit, u bë një njeri në moshë, në fjalë, arriti fama e tij u bë shumë e madhe, arriti dhe mori nga një komit i thjeshtë, mori titullin pasha dhe ishte sunimtari i pashallëkut të Janinës. Mbas vdekjes së Shën Kozmait, thuhet që ky Alipashti Pelena, kur mori vesh për vdekjen e Shën Kozmait, ai u akmor. U akmor duke vrarë vjerin e tij Kurt Pashain, që ishte edhe një rival njëkohësisht politik i tij, sepse ai u akuzua si fajtori kryesor për vrasjen e Shën Kozmait. Dhe të gjithë ata biler apo oficerë që kishin marrë pjesë në ekzekutimin e shenjtorit, i ndëshkoi personalisht. Përveç kësaj, nga korrespondenca e tij kemi letrat e tij të shkruara ku ai porosit dhe spotin e Beratit, porosit epitropin dhe gjithë rrumët të krishterët e Myzeqes dhe të Grabovës që të marrin pjesë të gjithë së bashku të kontribuojnë si në para ashtu dhe fizikisht në ndërtimin e manastirit të Shën Kozmait. Dhe manastiri me nxitjen, duke dhënë vetë ai para, po dhe me kontributet zëmërgjëra të besimtarëve të krishterëve të Myzeqes u ndërtuan në një kohë rekord, u ndërtua shumë shpejt. Dhe emri i Shën Kozmait u bë i njohur dhe i famshëm në qyna ato vitet e parë, le të themi, të jetë ndërrimit të tij, fama e tij si shenjtor dhe kulti i tij filloi të përhapej në të gjithë jo vetëm në Shqipëri, Epir, Greqi dhe gjithë, le të themi, kishën ortodokse në mbar perandorinë osmane të asaj kohe, ku ishte autoriteti i kishës ortodokse, duke u bërë akuluthia, duke u bërë shërbesa në ndërim të shenjtorit, himnet, troparet, dhe nderoi vazhdimisht, sidomos në ditën e martirizimit të tij, që ishte data 24 gusht. Dhe sot ky manastir, mbas i kaloi edhe në periudhën e errët të komunizmit, ku u mbyllën të gjitha kishat, ky manastir tashmë e shohim të restauruar nga kisha ortodoksa autoqefale Shqipërisë. Po, është e vërtetë, manastiri Shën Kozmait gjatë periudhës komunizmit, ashtu si të gjithë kishat dhe manastiret e tjera në gjithë territorin e Shqipërisë, u mbyll dhe u e themi dëmtua, u përdhos në mënyrë shumë të ulët nga regjimi komunist i asaj kohe, lipsanet e Shën Kozmait u lan pas një lloj përkujdesje. Dhe më vonë qeveria shqiptare lejoi që kjo lipsanet e shenjtorit të kalonin në muzeun e Fierit, aty kishin më shumë përkujdesje, më shumë le të themi qoftë nga ana estetike, qoftë nga ana praktike, domethënë që të mund të mirëmbahesh, të pastrohej, të mbajë në kushte më të nderuara, më të respektuara lipsani i shenjtorit. Por për fat keq ndodhi që në vitin 91 me njerë, mbas i kisha ortodokse të regon interesin e saj për të kërkuar lipsanin nga shteti, për të bërë panajirin e parë në Shën Kozma, e tjera, disa muaj më vonë, lipsani u vothë.
dhe për gati 10 vjet, Lipsani nuk dije se ku ishte. Disa thonin që është çuar në Greqi, disa thonin që është në Shqipëri, kështu me radhë, dhe kisha bëri, themi, investigimet e duhura, u interesua dhe gjeti ku ndodhej, u ble me para nga ata që e mbanin, që e pretendonin si të tyren, dhe u rikthye sërish në gjirin e kishës dhe sot e kësaj dite është në ambientet e Kryepiskopatës së Tiranës. Sa herë që është panajiri, kisha dërgon atje një dërgat me episkop dhe priftrin që e shoqërojnë dhe një pjesë e Lipsanit shkon atje në panajirë dhe gjithë besimtarë që mblidhen nga gjithë zona e Myzeqes po edhe me gjerm, atje vinë edhe nga jashtëtit, nga Greqia, nga vendet fqinje, nga Malizi, Maqedonia, Serbia, kështu me radhë, që marrin pjesë klerik dhe besimtar në këtë panajirë, madje edhe nga Rumania e largët kanë ardhur priftrin dhe besimtar dhe kanë bërë nderimin e dur këtij shenjtori të madh të kishës sonë ortodokse. Është për të theksuar që gjendja e manastirit nga mbas periudhës së komunizmit ishte shumë e mirëshme, kur kemi vajtur dhe kemi parë gjendjen me përjashtim të kishës, që ajo linte shumë për dëshëruar, gjithë gonakët e tjera, ambientet e tjera ndihmëse të manastirit ishin shkatruar totalisht. Ca nga moskujdesja, ca nga ligësia e njerëzve, nga dora e njerëzve, dhe ishin rrafshuar të gjitha godinat. Me përkujdesin e kryepiskopit ton Anastas dhe me fondet që ai siguroi nga miqtë e tij, manastiri rreth viteve 2000 u rikonstruktua totalisht si manastir. U rindërtuan konakët e manastirit, u hoqën të gjitha dherat që kishin ardhur nga prurët e lumit Seman, të cilat kishin mbushur gati deri në mes, kishin mbushur kishën. Gjithë këto aluvionet dhe rërat me fjalë u pastruan me kujdes nga specialistë të fushës dhe kisha e sotshme ka marrë edhe një herë shkëlqime dhe lavdinë e dikurshme, edhe vetëm kisha për dha konakët e tjerë të ambientet e manastirit, dhe është një manastir shumë dinjitos dhe tashi kam rimar pamin që ka pasur para 200 apo 250 vjetë më parë kur u ndërtua. Jo vetëm kaq, por sot në manastirin e Shën Kozmajt shërben edhe një murg që i ka dhënë edhe jetë edhe gjallëri manastirit dhe ky është murgu Andrea, që shërben prej shumë vitesh në manastirin Shën Kozmajt. Atë Ilia, ne ju falenderojmë për opinionet, për mësimet e Shën Kozmajt që ju sollët në këtë intervistë me dëgjuesit dhe shikuesit e radios Ngjallja. Ju faleminderit edhe juve dhe gëzuar për shumë vjet festën e Shën Kozmajt.